Banorët e fshatit Tragjas po përballen prej muajve qershor dhe korrik me probleme të vazhdueshme në furnizimin me ujë të pijshëm. Sipas tyre, intensiteti i furnizimit ka rënë ndjeshëm, ndërsa uji që vjen në rubinet është shpeshherë i ndotur. Shkak është bërë ulja e prurjeve të burimeve natyrore që sipas banorëve ka rënë me të paktën 1/3. Kjo situatë lidhet me kushtet atmosferike të këtij viti, pasi mungesa e rreshjeve të shiut dhe borës ka bërë që pompat të thithin mbeti inerte dhe dherat, duke e çuar ujin e ndotur në rrjetin e furnizimit. Banorët tregojnë se janë të detyruar të vendosin filtrues për bolerat dhe për përdorimin e përditshëm, pasi ndotja e ujit po shkakton dëm edhe në pajisjet shtëpiake. Si është problemi i ujit këtu në Tragjas? Keni ujë në shtëpitë tuaja? Tani jo, jemi shumë dobët. Jemi dobët fare. Po pse nuk ju vjen uji? Na e fikim shumë pjesë kohë pompën, se sërheq më shosha, nuk arrin më, ka shtërpuar. Ku e kemi patur ne? Ul, gjithnjë, ose vetëm smer, skap. Nuk kemi. Thua që është paksuar ujit e burimet? Po, ata janë tharë, ju u futët aty. S'ka ndodhur më njëherë, ka qenë para. Këtu është burimi kryesor i ujit për fshatin Tragjas? Jo, dhe andej, është Hasan Laba të hoteli, jo dhe andej. Ata gjërë qik boshllëk këtu, atje janë lulishtet e çfarë janë, po këtu burimet dhe sikur të kish është mbledhur aty. Se na kemi 16 vjet këtu, janë shkurt, bëjnë 16 vjet. Përpara vinim lanim lesh këtu që qetnim dhënë që bënim. Lanim rroba me kazan ashtu ish kushti. Tash s'bën dot asnjë gjë aty. Sa kohë ka që është tharë uji aty? Po si vjet ka që në qershor korrik, duke paksuar, duke pa erdhi fare. E tani si ja bëni për ujin ju? Po dobët jemi brenda vetëm, ç'na vjen nga një çik brenda. Atë thamë me vete që kur të vi behari nuk va dit dot po që kështu. Jo, s'bën dot asnjë peri, se fshati i do. Ne në radhë parë ju falenderojmë për interesin dhe për vëmendjen e treguar kundrejt banorëve të Tragjasit, gjithmonë, jo vetëm sot, po gjithmonë kanë qenë shumë të gatshme. Ju falenderojmë nga zemra me gjithmonë. Po vjen sepse këtu uji ka shtëruar fare, siç e shikoni, depo e ujit ka mbaruar. Në këtë moment, siç e shikoni, nuk ka asnjë lloj derdhje dhe pompat janë fikur, po ti shikosh dhe ja ku është depo e ujit, është bosh. Dhe ajo çfarë tani thith llumbra, thith këtu, thith pislëqet. Çudia më e madhe është sepse ata të qeverisë tonë që i takojmë thonë që këtu ka ujë me shumicë dhe është ujë në shtim, këtu ujë s'ka, ja ku është. Po se s'ka shira, në momentin që nuk ka shira të shumtë, bora është larguar, se bora është faktori kryesor që në zgjatjen e nivelit të ujit, sidomos në nivelin mesatar, këtu nuk ka ujë më dhe është tharë. Gjithë rrjedha, njëra nga rrjedhat e lumit, ja ku e ke që marrim dhe ujë, është që në atë kohë studiuar dhe është llogaritur që të merrte Tragjasi dhe Radhima. Sot ja ku e keni komplet tharë me një depo ujë që dhe të imagjinosh që ne marrim jo më shumë se 40 minuta ujë në ditë, se po të ishte me sistem 24 orësh, këtu do ishim pa ujë fare. Sa kohë ka që vjen ky lloj furnizimi me ujë të ndotur. Po ka që nga fundi korrikut, fillimi i gushtit, që kur fillon që rallohet uji, në momentin që fillon e bjerë uji, normalisht depozita e ujit nuk arrin dot që të thith lum, vetveti u thith lum, sepse nuk ka më kapacitetet të ujit. Ka ndodhur ndonjëherë që të tha deri në këtë pikë kaq shumë? Jo, deri në këtë pikë jo. Ka pasur, se normalisht është duke rënë. Po kjo është vazhdimësia e rënies dofta. Fshati nuk furnizohet. Fshatarët do me thënë kanë pas vetëm një orë, shirat, hapësirat, po vjen ujë dhe prej zhdukjes. Ka ndodhur ndonjëherë që të thaj kaq shumë ujë? Jo. Ata gjithashtu denoncojnë faktin se burimet ujore të fshatit Tragjas janë përfshirë në një projekt për të furnizuar me ujë disa fshatra të zonës së Imarës, ndërkohë që vetë banorët e Tragjasit vojnë nga mungesa e ujit të pijshëm.